Franci, do doja ta nisja me ty. Ku është problemi me Ilisën në raportin tuaj? Po. Që në momentin që unë kam hyrë në këtë shtëpi, si Ilisa dhe si Meritoni kanë gjetur momente, momente pas momente. Mos gënje, mos gënje, mos gënje, mos gënje të paktën. Më le të mbaroj ditë të virata, do të virata. Të flasim me radhë, të lutem Ilisa, të flasim me radhë. Ajo është ministër i mbrojtjes. Të lutem, më le të flas, do të virata. Nuk është spektakli jot, më le radhën. Sa herë që unë heci, kudo që shkoj, i kam mbrapa gjithkohës dhe këtu janë të gjithë banorët që e kanë vënë re. Më vi mbrapa gjithkohës dhe gjithkohës më përmend ti e Miss Londra, bë pasarela, ti e kështu, ti e ashtu, me ofendime, me ngacmime. Ofendime? Po, Miss Londra, dhe vetëm fjalë që ka dalë nga goja ime, është vetëm Miss Londra. E ka parë gjithë ofendimet e tua që ne nuk kemi tru që ti vjen atë nisi ti, nuk e nisi atë me një dosje të madhe me diploma dhe këtu gjen asgjë. Bananën kur e hapi dhe ju drejtu Fationit në fytyrë me banane dha haje. Po ti mund të thuash ja të duash, por pamjet janë këto që flasin. Nuk tallesh me atë gjë. Ai vetë nisi atë gjë dhe do ne këtu ta nisi kur ishim ne të tjerë që e kemi bër. Ne të tjerë. Sepse ke marr postri. Kuptova. Ilisa, a ka lidhje qasja jote ndaj Franceskës me komentin që ajo bëri kur ishit në dasëm? Për fakt, po. Okay. Ledion, gjithçka filloi nga ajo natë faktikisht dhe në momentin e parë të them drejtën, dua të tregojem shumë e sinqert, kur i pash klipin thash kjo duket një vajzë shumë interesante. Dhe mezi po pres që ta njoh dhe më pas Meritoni shkon dhe takon Rinorin. Ndërkohë që ne ishim duke parë të gjithë klipin, më vjen një shpatull në dorë dhe thot tani të trashgohesh. Dhe aty filloi gjithçka. Ndërsa Ledion, nuk është ofendim, që pati marrëdhënia e saj kundrejt meje, ditët në vijim ka qenë tërsisht e një forme të vogël sa një gogël, siç thotë edhe një fjali e famshme që moti. Megjithatë, nuk kam dashur asnjëherë duke e pasur, e kam pasur dhe e kam patur, e kam parë si një vajzë realisht të vogël, të llastuar, e cila nuk një lindë dion, nuk një vërtet po fi, më tregoi, më ka treguar. Kudo që jam unë, vjen ti bashkë me Meritonin. Mundoni si të shkoj 24 me një komente. Kudo që shkoj, ç'a do të bëj, ju jeni mbrapa meje si dy miza. Kur flisni të dyja bashkë, edhe shumë kohë. Mund të kuptojmë shumë pak. Dhe këtë po ja u them edhe në emër të publikut, mundohuni, unë e kuptoj që jeni shumë pasionant, por mundohuni, pa tjetër, atë po them, këtë po e them në emër të gjithëve, mundohuni që të mos i flisni si për njëri tjetrit, që edhe ne të kuptojmë disi më tepër. A ka ndonjë hije xhelozie për Franceskën? Jo, asnjë. Meritona, është e vërtetë që juve ti të paktën i shkon Franceskës tërkohës nga mbrapa, siç pretendon ajo? Franceska në fakt erdhi me lapse letër që ju po thojnë na shpesh brenda shtëpisë, tentoi përmes. Po, sepse ajo ju kanë ndjekur, ka hyrë më vonë në shtëpi. Sepse tentoi përmes ri o ministër i mbrojtjes, sepse erdhi drejt Rikës dhe Rozës, e pa që nuk funksionoi se gaboi se u dosh me nxjerr Rozën nga shtrata në Rikën, Rikja ja lshojujen. Tani u mundua përmes me më afru ofer në mënyrë shumë të butë edhe me më ngacmu edhe pastaj ato mbaroi, ato mbaroi, ato mbaroi. Ato mbaroi të fundën. Okay. Dhe pastaj ko pas ko edhe me më ngacmu, po unë mendoj që ishte mjaftueshme privilegjet që ja dhash Franceskës. Duhet të falenderoj, kjo është koha jote e fundit televizive. Faleminderit. Faleminderit. Okay. Këtë gjë ka thënë gjatë gjithë javës që ai po më jep mua rëndësi në këtë shtëpi. Faleminderit. Faleminderit. Fation, po. Ndërsa pjesa tjetër që e pa në videoklip, po ndryra në as moment. Nuk e ndryra në as moment. E pas ka marrë, e pas ka marrë në patronazh në mbrojtje. Aty nuk është dhe një pjesë, e shumë pjesë e shkurtra. A mund të flasë? Por Koka, okej. Okay. O Meriton, po Fation, po të dëgjoj, Fation. Po të dëgjoj. Aty janë prerë shumë pjesë.
Të dy, si meritoni, si Nisa, po flas për Nisën. Domethënë, nuk është mo, janë 1 minutë gjash. Aty janë 24 orë gjëra. Gjithmonë po Thelbin marrin Fatjon. Po Thelbin. Atë po flas për Thelbin. I Nisa gjithmonë, po gjithmonë ka vajtur, a mund të flas nuk ndërryva fare. Do ndërpres si ç'i ndërpreni mua. Nuk ka ndërpren në asnjë moment. Ka vajtur gjithmonë e ka gacmuar Francesca. Wow. Bë pasarela. Ka parë të shtëpia. E për sa i përket bananës, ma ka hap mua i Nisa atë bananën që pa ty dhe tha, "Haj, ma çoj këtu në fytyr para." Dhe Francesca ça bëri, mori dhe aqe bananën hajë se le të hapur aty, kështu ka që mua bëti bananën. A kështë variant i jo, me një që ka se bananën e ashtë të gjithë. Si mund të jeshtë ashtë ullë, si mund të jeshtë ashtë ullë, duke interpretuar që ishtë do. Nuk ishte që ishte do. Nuk ishte që ishte do. Nuk ishte që ishte do. Dhe për do të ma qeshtë dhe unë ishte hama. Si ja. Unë nuk të ndërpreja, nuk të ndërpreja vale më lejo. Atërë është kjo le dion, sepse i njësë nëse në këtë shtëpi me pak fjalë shkuptuar loja dhe nuk ka me këmerët nëse pse nuk ja ka. Me lejo të flas. Erdhi Francesca, kapi pjesën e dasmës aty sepse gjithë një arsye për të kapur me Francescën sepse ne nuk ja marrim për këtë aspekt për këtë gjë. Dhe kapi si të krijoj diçka. Jam i qartë, jam i qartë. Pra ka prej jush që mendoni që në diskutimin me Sinisës dhe Francescës fillon e para dhe ka prej jush që mendoni që fillon Francesca. Unë do doja të dija pak opinionin e Arbrit dhe Orit. Po, po Fatjon, shkur të lutet, shkur. Po, unë do t'i bëj një detaj. Jo. I Nisës është ky medaljoni këtu, se ka përmend shumë. Kur do ma ka dhënë, kam punuar ushtarët e tu, më gjithë që ku kam punuar me mua për të pjesë. Kam punuar ushtarët e mi? Në sekret, urdhëro këtu. Çfarë do të thotë ky medaljoni? Nuk e di pse ma përmendni shpesh medaljoni. Dhe ja dhash, ja dhurova asaj medaljonin. Është joti, është joti, urdhëro. Ku ishte? Okej. Është joti medaljoni. Mbani medaljonin. Doja të dëgjoja pak opinionistët. Ori po e nis me ty për te diskutimit fruta perimeve. Jo, realisht mendoj që gjithë ky diskutim është i gjithë fruta perime dhe unë nuk shaha asgjë të keq në fakt sepse duhet seksualizuar një frut, gjithë e konsumojnë bananën, ata e konsumojnë gjithë ditën, kanë parë të gjithë duke ngrënë nga mëngjesi deri në darkë bananë dhe mendova madje që ashtu si edhe mua ky diskutim më kujton vetëm këngën që kam përshtymin që s'ka ofenduar asnjë vajzë deri më sot. Dashnor Diko. Diko. Një zëfje vajza është si banani ato. Dhe me që fjala Francesca është veshur me ngjyrën e bananës sot, kështu që okay. Mund edhe të ishte marrë më sportive. Më me sportivitet. Po është mbas ajo gjë që thot Arbri që ata aty brenda vendosin që të le themi edhe me ku diun pavarësinë e Kosovës, edhe me bananën, edhe me medaljonin, ti shtojnë kuptime të cilat nuk kanë pse ta kenë. Tani, për vendimin tim, domethënë mendoj ndryshe nga Ori, se unë se di çfarë përshtypje kanë këto për bananën, po. Banania ashtu si u trajtua, domethënë në atë mënyrë u seksualizua si objekt, po, si frut. Po. Dhe u tha me qëllim negativ. Me konotacion, po. Po, u tha me qëllim negativ, se për shumë, pse sta, sa qko ka djathi. Për shumë, dhe kupton? Dhe, kjo është një gjithë që, jo vetëm këtu, po, edhe një edhe me përdiqëm, ka njerës që e përdori dhe nuk po e them këtë për të normalizuar, po, djetë disi se si është kuptimi i fjales. Është vërtet që unë kam parë këtë diskutimin pra trash. Pra fatkesia i Nisës ishte që në ato momente po hante një banane, po të kishte ngrën një trangull, do i thoshte të njëjtën gjë, vetëm për ta kuptuar analogjinë. Unë mendoj që po. Se unë mendoj që edhe kur je duke pirë një birë, nëse do flasim për anatomi, shiko, ne mund të marrim po prandaj të pra. Ditën more, ç'është zëvon. Ne mund të marrim shumë gjëra, po nuk kemi të bëjmë bananja ka namin e keq në këtë aspekt. Jo, dhe, tamam. Prandaj mendoj që është thënë me një qëllim negativ jo pozitiv. Okej. Okay. Tani sensi i diskutimit është vërtet që ka lind ditën që hyri vllai i Meritonit, aty ka nis një seri hidh dhe prit dhe sigurisht me të drejtë Francesca e ka një ide për lojën, e ka një qasje të saj, se ka parë dhe situatat jashtë, ka hyrë disi më e përgatitur brenda shtëpisë, nuk mund të themi tani që ka gabim që s'ka një lloj qasje brenda shtëpisë, apo që pse hyri kjo me laps me letër. Shumë mirë ka bëu që ka hyrë me laps me letër. Dua të pyes dy banorë aty brenda të tjera, Eglën dhe Heidin. A ju duket sikur Francesca ka hyrë me laps me letër, po e nis me ty Egla? Edhe nëse ka hyrë, marr fjalët e fundit të Arbrit, shumë mirë ka bërë që ka hyrë.
Unë akoma nuk kam pasur mundësin të ulem apo të njof nga afër Franceskën, do i kushtoj pak vëmendje këtë javë, me qënë se shpresoj do më thënë që tjetë akoma brënda, ja uroj, sepse më ka të rrequr vëmendje, është një vajzë edukuar, një konsideratë që unë ja kam shprehur, që dje ndoshta, dhe ajo, kemi pasur ca fërkime kështu në distancë, por uroj që të rri dhe... Ta shkundje dyshekësh e ka gjëra. Ka, dhe nga to. Okej. Heidi? Unë mendoj që Franceska është njëri shumë i logjikshëm, edhe unë mendoj që nëse ka hyrë me lapse me letër shumë mirë e ka bo, por faktikisht nuk e mendoj, sepse ajo shumë shpesh... me mua për shembull logjikon ose ndryshon ide, për shembull në rastin e Meritonit, në fillim fliste shumë fjalë të mira gjithë kohës, pastaj e ndron, kështu që në fakt e shoh Franceskën që don me lut, edhe mirë bën, futet në don më fut në debat, në sensin që don me diskutue, edhe ajo don me tregu prezencën e vet. Unë më duket, më pëlqen. Të duket forma e dur për treguar prezencën? Kaq, të duket thjesht se ti ke forma më të qartë. Është pak fal. Cili rasti më i dur? Ti më e qartë për të treguar formën. Ja, fillopi, ja, shef niveli, e shef niveli. Flet ti për nivele, pastaj dal unë sikur flas për nivele. Ti ajo që i përmend nivele gjithmonë. Ti ajo që gjithmonë thoj nuk jam në nivelin tënd. Okej. Nuk kam se të flas për mbajtje kur ti i mëshon formave. Po, po, se ti ajo që i përmban gjitha gjërat e mira. Do doja shumë t'ju citoje një shprehje që ja kam thënë Roza Latit kur si Heidin e takova në hotel. Dhe i kam thënë një shprehje të Mahatma Gandhit që asgjë nuk mund të më lëndoj nëse unë nuk e lejoj. Dhe mbyllim këtu.